Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti. Do të ndalemi tek disa situata të cilat flasin për korrupsionin në vend. Do të ndalemi tek zëri opozitar, mund të themi një ndër zërat më të fortë opozitar për sa i përket skemës inceneratorëve, një skem ku duket se nuk po i del fundi. Kemi pasur një dumani përballë deputetëve në parlamentin e vendit, një majorantë e cila nuk ka preferuar të bëj pyetje, një opozit e fort, le të themi, me pyetje rreth skemave të mashtrimit që kanë ndodhur në bashkinë e Tiranës, përveç inceneratorit dhe 5D, por për efekt hetimi nuk është zbuluar asgjë, edhe pse lajmi për inceneratorët gëlon tashmë. Ka patur arrestime, duket se koka është Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto. Erion Velia, kryetari i bashkisë, ende qëndron në krye të bashkisë së Tiranës. E ndërkohë kemi një opozit që ditën e njëjtë do të vazhdojë me protesta, nëse gaboj, do të jetë protesta e 18. Me mua në lidhje Skype, Belind Këlliçi, përshëndetje, mirë se vjen në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi që të kemi. Dim që të njëjtën do të organizoni protestën e radhës. Keni qenë një nga zërat më të fortë në lidhje me çështjen e inceneratorëve. Do doja të dija, çfarë e pengon sot spakun që të hetoj publikisht Erion Veliaj, edhe pse e dim që ka nisur një hetim për të? Kjo është një pyetje që edhe unë e kam shtruar gjatë gjithë kohës. Mbase e pengojnë, ju i bëtë fare mirë një skaner shumë të mirë në seancës maraton të pyetjeve dhe të përgjigjeve të kreut Spakut Altin Dumani në seancë parlamentare javën e kaluar, por harruat një detaj, duartrokitjet e zellshmet majorancës. Tani, një prokuror që drejton prokurorinë speciale, që është e dezignuar në mënyrë specifike për të hetuar korrupsionin qeveritar, nuk mundet kurrësi të duartrokas personin që ka për detyrë t'i çojë hajdutët para ligjit dhe të çojë personat që shkelin ligjin dhe që abuzojnë me taksat e qytetarëve para ligjit. Ajo është një skem, më fal, ajo është një teatr përpara ndërkombëtarëve, kjo kuptohet. Shiko, unë nuk e di a është teatr apo jo, por problemi është që sepse teatri ka qenë dhe shpreha e Erion Veliajt në gjykimin tim paraprak që isha te kolegët. Teatër ishte dhe mbjellja e pemëve që Erion Veliaj bëri në SPAK 24 orë pasi u paraqit për 7 orë pyetjen SPAK. Teatër është gjithçka që Erion Veliaj bën në jetën e tij. Teatër ka bërë ditën e djeshme në Këshill Bashkiak ku e keni parë nga pamjet që janë shtruar pyetjet a ka shkuar i veshur me antiplumba apo jo për shkak se ishte edhe me xhub në 40 sa gradë temperatura. Dhe rezulton, si rezulton? Kemi një informacion? Nuk di t'u them dhe pak më intereson. Çudi nuk është që ai të inskenoi dhe ndonjë skandal edhe ndonjë kërcënim se vetëm për të hequr vëmendjen dhe për të kërkuar mëshirën e opinionit publik edhe qytetarëve sepse është i kapur flagrancë. Por ajo çka di të them deri tani është që un personalisht nuk e kam atakuar dhe nuk e kam sulmuar kurrë prokurorinë speciale, SPAK-un në këtë rast, përkundrazi. I kam quar të gjitha fakte, dokumentat dhe provat që disponojnë në SPAK, a kam bërë kritika dhe vjojt bëjt kritika, pa diskutim që po, sepse në fund ditës përkërkoj zbatimin e ligjit. Por, kam dashur besoj që kur Altin Dumani ka thënë në Komision të Ligjeve që unë nuk kam kolegë as kënd tjetër veç prokurorve të SPAK-ut dhe hetuesve të BKS, kam dashur besoj që kjo thënje e tij ka qenë vërtet dhe do të shoqërohej me veprime konkrete. Problemi është që deri tani, Dumani dhe të gjithë prokurorët e SPAK-ut po tregojnë që nuk janë kolegë të Erion Veliajt, po janë vartës të Erion Veliajt dhe ushtarë të bindur të tij. Sepse këtë përgjigje unë nuk e jap dot, sepse nuk do doja të dilja në konkluzion pa patur diçka konkrete. Por di të them kaq që nga provat, faktet, dokumentat autentike që kemi depozituar deri tani në SPAK, është e pamundur që dhe një student i vitit të dytë në juridik të mos mertet pandehur dhe t'i komunikon të akuz kreu të grupit strukturuar kriminal që shëndronë bashkin Tiranë Erion Veliajt, e jo më prokurorët special, mbi të cilët janë shpenzuar me 10 milion euro nga paratit donatorve të huaj për trajnime, për specializime, për bashkëpunime të shumta që ata kanë me agjensit disbatuese të huaja dhe partnere, dhe ende ne nuk kemi një përgjigje. Unë kam që marrë vetëm disa shëmbuj të vegjel. Ndërkohë që ne kemi qenë në protest para bashkisë Tiranë, unë kam denoncuar 5 ditë para se Erion Veliajt shkonte në Hollandë për të takuar Mirel Mërtirin, kam bërë thirrje publike Altin Dumanit për 5 ditë Erion Veliajt, kam informacion do të shkoj në Rotterdam, do të takoj Mirel Mërtirin,
dhe këto informacione kam, dhe asgjë nuk ka ndodhur, dhe pas 5 ditësh Elon Velia ka postuar nga Rotterdami foto, kjo ka ndodhur në muajin prill. Kam denoncuar publikisht që po bëhen gati të bëjnë pagesa për 5D në muajin maj, ndërkohë që kompania nuk sekuestrohi, i kam bërë thirrje publike me 10 herë Dumanit dhe Spakut, kuptohet, të sekuestrojnë kompaninë 5D dhe të ruajnë të njëjtin standard që ruajton me drejtorin e ARSH-s që sot është në burg, Ervis Berberin, dhe kanë bërë një standard shumë korrekt në atë rast, kanë patur një qasje shumë korrekte, dhe asgjë nuk ka ndodhur dhe janë bërë pagesa për 5D në kulmin e tensioneve dhe të protestave në maj të para 2 muajve. Kanë marrë para sërish 10.000 euro. Ajo që po ndodh me SPAK-un sot është e paprecedent. Është një institucion që fillimisht kur është ngritur ka gëzuar mbështetjen, suportin e opinionit publik, por dita ditës po rënon imazhin e tij dhe investimin e jashtëzakonshëm që është bërë dhe pritshmëritë që janë në raport me këtë institucion. Shpesh shumë kush, për shkak të kritikave që un kam, më pyet Belind, okay, kur ti nuk beson në SPAK, atëherë pse i çon dokumentat në SPAK? Po ku ti qoj? Kjo prokurori e posaçme është, këta prokuror janë, këta janë institucionet e shtetit shqiptar, ku ti qoj? Unë një javë lasht pa përmendur kujtim që e pali, dhe dolën mediat e paguara nga një senator i Tiranës, me në krye Carlo Bolinon, dhe më akuzojnë që kam vënë gjobë, se kam arruar një javë përmend unë kujtim që e pali, se tash i ka dalë detyrë që duhet i përmendim ne çdo ditë të gjithë hajdutët e këtij shteti, dhe ndërkohë që SPAK-u nuk bën asgjë me denoncimet që bën publike, me letrat që çojnë në SPAK, me të gjithë informacionet që bëjmë publike, fajin e ka sërish opozita. Do ju së fundmi, po. Qërë paradoksi jetojmë. Ju së fundmi keni dorëzuar disa dokumente me firmën e vetë titularit, thoni ju, të autoritetit kontraktor të Bashkisë Tiranës, Maznikut pra, i po, cili vetëm me një firmë ka shërbur... Po, pra, po, ka shërbur 13... Për pytjen. Po, 13 palate. Tani... Unë kam qënë... Po, po, që t'ju jap një panoram plot që ka ndodhur. Po. Unë kam qënë në selinë qëndrore të Partisë Demokratike, duke punuar me grupin e ekspertëve Partisë Demokratike, kur Befas jam njoftuar që Arbian Nustret Mazniku, ose Arbian Biftek Mazniku, ishte paraqitur në SPAK për të dhënë deponimin e tij dhe për të marrë në pyetje. Duke qenë se ishte duke përgatitur një material në raport me Maznikun dhe për të ardhur në ndihmë SPAK-ut, dhe kishim njoftuar dhe në protestën e javës shkuar, në protestën e 17 që duke nisur nga kjo javë, ne do të fillojmë denoncimet nga zyrat e SPAK-ut, nga ambjendet e SPAK-ut. Me njëherë mora një dokument, të cilin e kam sërish këtu me mua, që u bë edhe njëherë publik ndjekësve që na ndjekin, që mban firmën e titullarit autoritetit kontraktor që quhet Ardian Mazniku. Tani ku është problemi? Kur është hetuar 5D-ja, ta kuptojnë ndjekësit. Kur është hetuar 5D-ja, një nga problemet dhe evidentimet e gjykatës shkallës parë dhe gjykatës së apelit posaçëm, ka qënë që i jepte rekomandime prokurorit të çështjes, në këtë rast Klodian Brahos, që të evidentoi se kush është titulari i autoritetit kontraktor në Bashkinë Tiranë. Do të thotë, kush firmos tenderat, apo kush i ka firmosur tenderat që ka përfituar 5D-ja, apo kontratat që ka përfituar në këtë rast 5D-ja, sepse me sa duket prokurori nuk e gjendot. Atëherë unë si opozitar, me punë vullnetare dhe me dy kontakte që mund kemi ende që kanë mbetur në administratë publike që janë njerëz të ndershëm, i vura në dispozicion një akt marrëveshje origjinale SPAK-ut, ku shiheni këtu në fund, është e firmosur nga vetë titullari autoritetit kontraktor, që në këtë rast quhet Ardian Mazniku, dhe me vullën e Bashkisë Tiranë dhe vajta për t'i paraqitur këtë dokument, që është një akt marrëveshje për zgjatjen e afatit të kontratës së vitit 2021 të 11 gushtit 2021, kontratës numër 29966 fraksion 3, numër protokolli, dhe çfarë është kjo e nderuar? Bëhet fjalë për shkatrimin e 13 pallateve në Tiranë, ku kjo akt marrëveshje si objekt ka demolimin dhe evadimin e mbetjeve ndërtimore për 13 pallate, dhe konkretisht mos u mërzisni, po dua t'ja u lexoj, se ndjekësit dua ta dinë se për cilat pallate bëhet fjalë, cilat familje që kanë ngelur në rrugë, ndërkohë që Arbian Biftek Mazniku hante 1000 euro biftekun në Dubai, shëmbeshin këto 13 pallate. Pallati numër 434 fraksion 1 rruga Belul Hatibi. Pallati numër 14 rruga Aleksandër Mojsiu.
Pallati numër 45 rruga Myslym Keta, Pallati numër 66 rruga Aleksandër Mojsiu, Pallati numër 4 rruga Myslym Keta, Pallati numër 73 fraksion 2 rruga Niko Avrami, Pallati numër 415 fraksion 1 objekti 1, 2 dhe 3, pra janë tre pallate bashk, rruga Ferit Gjajko, Pallati numër 150 rruga Sokrat Mosko dhe Pallati numër 2 KT rruga Dritas. Tani, që ta kuptojnë qytetarët, këto 13 pallate që ka firmosur shëmbjen e tyre Arbian Mazniku, i ka shëmbur, tenderin për t'i shëmbur, i ka fituar një kompani private që quhet 4AM SHPK, dhe kush tjetër, vetë se Vas Konstruksion, me përfaqësues Nestor Muhammed Larin, thënë ndryshe, 5D-ja, sepse para se ta kishte emrin 5D, kompania kishte emrin Vas Konstruksion, dhe para kësaj e kishte Igor Electric, ta ndronin emrin që mos binin në sy. Dhe çfarë ka ndodhur? Jo vetëm që ka fituar tenderin kompania 5D për të shëmbur këto 13 pallate, por më pas i është dhënë leje ndërtimi me firmën e Erion Veliaj për të ndërtuar në këto vende që është hapur trualli. Pra që ta kuptojmë skandalin, që është i padigjuar, është e pa precedent kjo që ka ndodhur. Dhe çfarë do të thotë kjo? Po, ju jeni në sqarim për qytetarët. Po, sqarim për qytetarët. Marilen Qatos, që sot është në burg, ishte drejtori i Inspektoriatit Mbrojtjes Territorit. Që do të thotë, personi që shkonte për të shëmbur me padroma këto pallate, ishte njëkohësisht personi që me kompanin 5D fitonte tenderin për shëmbjen e këtyre pallateve. Dhe është njëkohësisht personi që më pas merrte leje ndërtimi nga Erion Veliaj për të ndërtuar këtu pallate. Dhe është i njëjti person që në fushatën elektorale të 14 maj 2023 ishte një nga dy drejtuesit kryesor të shtabit elektoral të Erion Veliaj në Tiranë, përkatësisht përgjegjës për njësi numër 4 në Tiranë dhe pjesën dërmuese të rrethinave të Tiranës. Tani këtu, vetëm në këtë dokument, me firmën e titullarit të autoritetit kontraktor Arbian Mazniku, ju keni përfshirë krimin, politikën, korrupsionin, gjithçka dhe krimin elektoral dhe blerjen e votave. Sepse me këto para janë bler votat në 14 maj 2023-shit. Dhe një pyetje që lind natyrshëm, pse prokuroria e posaçme nuk heton as ato dokumenta që ne kemi dërguar? Po pra, për këtë doja ty pyesja. Me sa ju jeni në djeni, Mazniku po hetohet për këtë rast apo ka ndonjë ngjarje tjetër? Maznikut i është bërë publike, unë nuk e di a ka dalë nga Erion Veliaj apo nga ndonjë burim tjetër nga Bashkia e Tiranës. I është bërë publike pronësia në një restorant të njohur në pazarin e ri, në bashkëpronësi me Endri Fugën, dhe sot që ne flasim, janë të faktuara pagesat që janë marrë nga Bashkia e Tiranës, ndërkohë që Mazniku ishte zëvendës kryetar bashkie, për aktivitete publike dhe zyrtare në restorantin e Arbër Biftek Maznikut. Dhe kjo është një dashkelje për cilën në fakt edhe Ilir Beqa sot është në burg. Nga ana tjetër, kompania e lidhur me restorantin e Maznikut figuron që ka marrë 800.000 euro pagesë dhe para publike nga Tirana DC, që administrojë në një moment nga Redi Molla, që është sot në burg, dhe më pas nga Marilen Qato, që është sërish sot në burg. Kështu që kemi të bëjmë një skem fare të qartë të një grupit strukturuar kriminal që ndodhet në bashki, të cilën e ka evidentuar gjykata e apelit posaçëm dhe i len rekomandim prokurorit, i thotë: zotri, këta individ për, kanë të gjitha tregusit që janë një grupi strukturuar kriminal, sepse janë të paktën tre persona, që është etiketimi i grupit strukturuar kriminal, kanë kozgjatje në shumë vite të veprimtarisë këtyre kriminale, të paktën në 7 vite me 5 dënë, që kur është emeluar kompania, dhe sigurisht kanë një bashkëpunim të paramenduar për të kryer këtë krim, sepse kanë qenë titullarët kryesor të Bashkisë Tiranë. Pra mjaftojnë këto tre fakte dhe menjëherë prokuroria duhet i kishte komunikuar këtyre akuzën e grupit strukturuar kriminal. Tani pyetja për çdo qytetar është, si ka mundësi që unë në kallëzimin për 5 dënë i evidentoj dhe 45 procedura tenderuese që ka vjedhur 5D-ja, që i ka marrë 100%, dhe prokuroria nuk heton as ato 45 procedura, por heton 23. Po pra, do doja t'ju pyesja, ju e keni çuar dje në Mosgaboj të gjithë këtë material? Jo, nuk e kam çuar dje. Unë kallëzimin për herë të parë e kam bërë publik për 5 dënë
në 26 prill të vitit... Jo, për 5 dënë, flasë për Maznikun, këtë dokument pra, për Maznikun. Këtë dokument e kam nisur sot me post, e kam quar dhe njëherë me post sot, sepse nuk dorëzohen, do me thënë, unë dje e kam gjitur në mënyrë simbolike, në muren, në hyrjen. Po, e ke bërë publike, po. Në hyrjen e spagut, për ta bërë publike dhe për ta parë prokurorët, ka dalë dhe publikisht media, por unë do ta depozitoj zyrtarisht me post, sepse kjo është mënyra se si depozitohen faktet, dokumentat dhe provat në spag. Por, si mundet, grupi ekspertëve pranë Partisë Demokratike, me aq burime njerëzore dhe logjistike sa kemi, të evidentoj dhe gjithë gjithë të shkelje dhe gjithë të dokumenta, dhe prokurorie posaçme që ka në shërbim policinë e shtetit, drejtorinë e tatimeve, ka shërbimin informativ shtetëror, ka të gjithë organizatat disbatuese partnere, ka bashkëpunim me Interpolin, me Europolin, me këtë duan, nuk munden të gjejnë këto dokumenta. Ta që kjo tregon, kjo ve një pikpyetje shumë të madhe, mbi Spagun dhe mbi Altin Dumanin. Unë nuk kam asnjë kompleks të them që kur Spagu bën detyrën, ti Duart Rokastën po bën detyrën, po zbatojnë ligjin, po çojnë banditët para drejtësisë dhe bravo i qofë se për atë punë paguhen me taksat tona. Por kur nuk e bëjnë detyrën dhe kur shihen prapagishtit dhe kur kanë për borxh të arrestojnë dhe pastruesën e fundit në Bashkinë Tiranë, vetëm që të mos preket Erjon Veliaj, sigurisht nuk kam asnjë kompleks të them që Altin Dumani i pari dhe çdo prokuror tjetër janë njerëz në ndikimin e politikës, në ndikimin e Partisë Socialiste, në ndikimin total të rilindjes në pushtet dhe janë njerëz që detyrën e tyre të përditshme kanë goditjen e opozitës. Sepse sot që flasim është dita e 204 që kryetari i Partisë Demokratike, kryetari i opozitës vjon të mbahet në arrest shtëpie pa prova, pa fakte, pa akuzë, dhe ndërkohë është kapur në flagrancë me presh në dorë, me duart në xhepat e qytetarëve Erjon Veliaj dhe nuk guxojnë ti përmendin emrin Spaku, ky është Spaku. Po, Spaku, për mendimin tim, i duhet vënë dryni. Nëse nuk shkojnë ke Erjon Veliaj, nuk e marrin ta çojnë para drejtësisë, Spaku i duhet ulur qepeni, se po rri kot aty. Marrin 7000 euro në muaj rrota prokurorët dhe s'bëjnë asgjë. Ju keni përmendur tek çështja e inceneratorit dhe Elton Buallin, thoni juve. Pse Spak në thonjza e ka... Një bandit tjetër. Po, pse Spak, thoni ju, në thonjza e ka amnistuar, pra nuk e ka përfshirë. Edhe pse ju keni pasur dhe një konfortim, pra, kur keni qënë në landfillin e Sharrës, në Mosgaboj, se bashku me deputetën Ina Zhupa. Po. Si pas mendimit tuaj, por edhe nga ai informacion që ju keni, sepse është nisur një hetim pasuror mbi Erjon Veliaj, mbi bashorten e ti, por edhe vllai i ti ka dalë në sken, le të themi. Sa informacion keni? Në media ka qarkulluar prej kohësh një lajm që Erjon Veliaj nuk mund të largohet dot nga Shqipëria, pra ishte rrequr pasaporta, apo thjesht janë, thashë theme mediatike, lajme për t'u klikuar? Nuk di t'ju them, por që ajo që ka ndodhur në rastin e urdhër ndalimeve, ose masave të ndalimit, me Spakun është e pa precedent. Para një muaj, i madh dhe i vogël në këtë vënd, gazetar dhe jo gazetar, njerëz botës politikës, u vunë në djenit e një aksioni që kishte nisur nga Spaku, në cilin ishin lëshuar 22 masa ndalimi, ku mes tyre përflitej nga persona që ishin pjesë e hartimit dhe ekzekutimit të masave ndalimit, për flitej masa e ndalimit për Erjon Veliajn, heqja e pasaportës dhe detyrimi i paraqitjes. Këto nuk e kam thënë unë, këto e kanë thënë media pro-qeveritare madje, dhe ky lajm u bë publik nga mediat që i marrin lajmet me kaseta gati nga Bashkia e Tiranës. Shkëlqen këtu hajduti Carlo Bolino, që ka vjedhur 4000 metra katror truall publik në mes të Tiranës, të destinuar për ndërtimin e një shkolle dhe e ka kthyer në një ngrehin balte që shpif linçon fyen dhe baltos çdo opozitar që është kundër vjedhjes me inceneratorin dhe kundër vjedhjeve të qeverisë. Ky është Carlo Bolino që ta dinë qytetarët shqiptar. Megjithatë, ta lëm Carlo me një anë se kemi punë me këta të tjerët. Dhe u bë publik ky lajm në mbrëmjen e datës 26-27 qershor në Mosgaboj, pa një reagim nga Spaku të nesërmen, ku nuk u mohuan masat, por u mohua që të kishte pasur një aksion të një natët më përparshme për ekzekutimin e këtyre masave, dhe më pas ra një heshtje. Kjo heshtje u shoqërua me një informacion të rrjedhur nga disa burime, në të cilin aludohej që gjyqtarja me tre emra, Irena Gjoka Maneku Shpata, e cila është gjyqtarja paraprake që duhet firmos masat
ndalimit për rastin e senatorit Tiranës, kishte marrë leje të zakonshme, dhe gjatë periudhës lejes, Erjon Veliaj dhe të gjithë antarët e tjerë të grupit strukturuar kriminal të internatorit Tiranës, patën mundësinë që të shkonin dhe të bënin dilet e veta, pazaret e veta me gjyqtaren dhe të hiqnin emrin nga jo listë. Dhe lista përfundoi nga 22 emra me 8 emra. Mua ajo që kam bërë përshtypje ishte që kuraja e SPAK-ut, e para këta nuk kanë kurajo të denoncojnë në këtë rast edhe gjyqtaren me 13 emra e deportuar nga Greqia me fakte dhe prova, të cilin e ka fshehur në deklarim si fakt. Dhe s'do duhet ishte më sot në gjyqësor, Irena Maneku Gjoka Shpata, nuk denoncuan gjyqtaren dhe ndërhyrjen e saj. E dyta, si ka mundësi që nuk arritëm të nxjerrin një mas dhe për Elton Buallin, i cili herë figuron me letra drejtorin e internatorit në Tiranës, herë figuron drejtor në internatorin e Fierit, herë figuron komunikime në Hollandë, herë në komunikime në Tunizi, herë drejton punët e internatorit në Zimbabwe, dhe këto i them me përgjegjësi plotë, këto që po ju them. Kur unë me deputetën Ina Zhupa në 18 tetor të vitit 2020 kemi shkuar në landfill për të bërë publik denoncimin tonë të parë për internatorin, ky ka qenë personi që ka dalë na ka sulmuar dhe agresuar verbalisht dhe po thuaj fizikisht së bashku me punonjësit e landfillit. Ky është personi që nga ZHBR-ja ka marrë 310.000 euro për ndërtimin e një sere në brëndësit, në teritor të landfillit Sharrës, dhe tokën në këtë teritor, që është 10.500 metër katror, ky e ka blerë me një kredi, ose me një huanë në sakt, që i ka dhënë ITS-ja e Klot Zotës prej 500.000 eurosh. Pra ky individ, këto dokumenta unë i kam bërë publik, ky individ me këto dokumenta që i kam rritur t'i gjej unë, nuk thritet në SPAK, as nuk pyetet, as nuk i komunikohet akuz. Dhe ndërko, nxirren 8 masa për 8 persona, që nuk ka shqiptarë sot, që nuk e di që ata nuk janë fare në Shqipëri. Për të quar në dështimin më spektakolar që ka padur ndonjëherë prokuroria e posaçme apo ndonjë prokurori rrethi, në atë të nxjerrjes së 8 masave të ndalimit dhe të ekzekutimit të zero prej tyre, që Denisa Tollkuçi është në Amerikë prej 2 vitesh, po këtë e kam thënë unë publikisht me 10 herë, që Endrit Habilaj ka ikur, ju dha koha për të ikur jashtë Shqipërisë, gazetari, po. Sa po mor vesh që do dilin masat, po këtë e di një Shqipëri e tërë, ka me 10 artikuj për këtë. Që të tjerët, personazhet e tjera përveç suajve, se data tuaj ke letrat i kam çuar unë, me firmën time i kam çuar. Mos bëj kur kanë bënë punën ata spakut. Që këta tuaj jetojnë në Hollandë dhe në Itali, këtë e din gjithë. Që dhe pala tjetër e personazheve se s'm kujtohen gjithë emrat tash. Ky në Albani, ky Yzeiraj, edhe kush është tjetër, se nuk mbaj mend gjithë emrat, 8 emra që janë jashtë Shqipërisë, por këtë e di madhe i vogël. Atëherë për çfarë aksioni, çfarë aksioni bëri SPAK-u? Nxori 8 masa për 8 individ që kanë ikur nga Shqipëria, që i dha kohë ikin nga Shqipëria të gjithëve. Kështu që kjo ngre pikpyetje të mëdha mbi rolin e vet SPAK-ut. Pra SPAK-u me sa duket ka një vit kuqe. Vija e kuqe nuk qen ka vetëm Edi Rama dhe Erjon Veliaj, po qen kanë dhe këta të vezhdit ushtarë të vegjël që këta nuk kanë kurajë të shkojnë deri aty dhe dolën me vendimin që krerët e grupit të strukturuar kriminal në internatorin e Tiranës që nga Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto, që e kemi thënë nga dita parë që ata janë prestanome. Që janë prestanome dhe këtë e di një Tiran dhe një Shqipëri e tërë, këta prestanome që i qonin parat, ku i jepi urdhër nga kreu i bashkisë Tiran. Këtë nuk ka qytetarë në Tiran që nuk e di. Vetëm SPAK-u nuk e di dhe Altin Dumanin. Zoti Kliçi, një opinion tuaj në lidhje me atë që ndodhi në Këshillin Bashkiak pra të Tiranës një ditë më parë. Një tentativë shëmtuar e Erjon Veliajt për të hequr vëmendjen nga skandali i radhës, nga thritja dhe deponimi i Arbër Maznikut, Arbër Biftek Maznikut, i cili me sa informacione kemi marrë në rrugë informale, të gjithë fajin ja ka lënë kreu të Bashkisë Tiranë për gjithë aferat që janë firmosur, i ka firmosur me porosi të tij. Por kjo do mbetet për të parë, se nuk e kam informacion të konfirmuar, e kam në rrugë informale. Po, atëherë mund të jetë një pendito në thonjza, që mund të zbardhë shumë gjëra. Uroj që të bëhet pendito, uroj që të bëhet pendito Biftek Mazniku, sepse është shumë e rëndësishme që në një moment caktuar të jetës, një funksionar publik, edhe pse i është dhënë në një moment besimi për të drejtuar një institucion, se ai ka qenë 8 vite në kryetari i Bashkisë Tiranë, tashmë është ministër në kabinetin Rama 3, do duhet t'i thrasë ndërgjegjes dhe do duhet bëj një vepër të mirë për të shlyer të gjithë hajdutrinë dhe makutrinë që e ka shoqëruar nga dita e parë
marrjes pushtetit me Partinë Socialiste. Por, a është bërë Mazniku pentito apo jo, unë këto nuk e di. Por vetë reagimi ti i tronditur pasi doli nga spaku dhe ngjyra e fytyrës së Erjon Veliajt në Këshill Bashkiak shoqëruar me shumë kërkesa të antarëve të Këshillit Bashkiak të opozitës që kërkojnë që atij të bëhet testi i drogës dhe i alkoolit para çdo mbledhje, tregon gjendjen e rëndë psiqike të kreut Bashkisë Tiranë që me sa duket ka arritur fundin. Ndërkohë ju keni aksionin e radhës ditën e njëjtë, do të kemi të publikuar ndonjë dokument të rëndësishëm që fakton korrupsionin në Bashkinë e Tiranës? Tashi po më bëni një pyetje e cila është pyetja që më bëhet për herë, duke qenë se edhe në një farë mënyrë i kam mësuar edhe opinionin publik që çdo dalje me dokumenta të reja, me prova të reja, pritshmëritë janë që në çdo protest ne të kemi një dokument të ri. Jo, mendoj duke qenë se ende ka elementa aty brenda që mund të jenë të përfshirë në 5D, le të themi. Patjetër, 5D dhe incineratori Tiranë. Ju garantoj që për incineratorin Tiranë po bëj gati një provë të re, e cila çuditërisht nuk gjendet nga spaku. Me që këta kanë gjetur 20 milion euro, kanë faktuar pastrim të parave për vlerën 20 milion euro, shumë shpejt brenda pak ditësh do ja faktoj unë një kompani tjetër, tërësisht fantazëm, të regjistruar në Elbasan, që ka përfituar të paktën 3 milion euro nga incineratori Tiranës për punë pa kryera, për punë fiktive. Dhe që spaku nuk e gjen, që nuk do ta gjej. E keni gjetur. Po jam në përfundim të dokumentacionit, por gjithashtu për 5D-n do të pasqyrojmë prova të reja. E rëndësishme është që unë personalisht, por dhe mediat kanë bërë publike të gjithë zinxhirin e grupit strukturuar kriminal në Bashkinë Tiranë dhe të bandës së bashkisë. Pra, nuk janë vetëm Qato, Molla dhe Tusha që janë sot në burg, por është pa diskutim Erjon Veliaj, Arbër Mazniku, janë dy administratorët e njësive administrative, Qefalia, Kujtim Qefalia dhe Arben Maloku të përfshirë në skema të ngjashme, të dy kanë ngritur skema identike të ngjashme, është Erjon Rapaj, është Ermal Kaplani, është Altin Kacidhja, është Arlin Naska, janë zinxhiri komandues dhe drejtues i Bashkisë Tiranë që janë të gjithë funksionar shteti me rrogë 700-800 mijë lekë vjetra, që janë biznesmen, pronar kompanish me 10 milion euro pasuri. Një pyetje kam. Kjo është e pa dëgjuar në Shqipëri, në Ballkan, në Europë dhe më gjerë. Një pyetje kam në emër dhe të gjithë shqiptarëve. Atëherë pse po mbahen ende taksat tona për një aferë të tillë korruptive që po faktohet edhe nga ai spak që si pas jush nuk po vepron ashtu si që duhet, por gjithsesi pas hekurave janë vënd disa njerës dhe është faktuar që bëhet fjalë për një aferë korruptive, ndër më të mëdhat që ka ndodhur në vendin tonë. Nuk di sinqerisht t'ja u japë përgjigjen, në base do ishte mirë që këtë pyetje t'ja drejtonit, t'ja adresonit Zotit Altin Dumani, si drejtues i spakut, apo prokurorve të çështjes, drejtan Prençit, që është prokurori i incineratorit të Tiranës, i dosjes, dhe Klodian Brahos, prokurorit të dosjes 5D, por dit ju them që unë, si para se t'jem politikan, para se t'jem antar apo funksionar i Partisë Demokratike, janë një qytetar i Tiranës. Unë vetë po bëj detyrën time çdo provë, çdo fakt që më vjen në dorë dhe çdo informacion që unë arrit të ulumtoj dhe me ekipin e grupit ekspertëve dhe të konkludoj që është informacion me vlerë për institucionet e drejtësisë, unë po e depozitoj në SPAK. Unë më shumë se kaq nuk kam çfarë bëj. Qartë. Mirë, zotë Kliçi, unë të falenderoj shumë, do të shohim në protestën e radhës ditën e njëjtë dhe të shpresojmë që të gjitha këto dokumente do të hetohen nga SPAK pa diskutim e të vihet një drejtësi mbi gjitha për qytetarët shqiptar. Kënaqësi që faleminderit ju. Kënaqësi. Faleminderit edhe për mbar. Miq të dashur, kësaj hapësire aktualiteti erdhi fundi, unë do t'ju lë takimin e radhës nesër. Deri atëherë, miru takofshim.